Një arsye stresore që unë vendosa më larg ishte dëshira për me arrit diçka më shumë, edhe ishte edhe fakti që e shikova shumë mirë që këtu me gjendjen ekonomike që unë mund të kisha duke punuar infermier në Shqipëri, e kisha shumë dëshirë me ndërtu të ardhmen që unë kërkosha me ndërtu. Mora këtë vendim pak i vështirë për familjen time, sepse gjithë familje shqiptare kanë dëshirë me pas fëmijët e tyre afër, por e mora këtë vendim sepse dosha me pas një farë më të mirë, edhe dosha me pas disa mundësi më shumë për me studiu pak më shumë, edhe me arrit disa plane personale të mia që këtu në Shqipëri më shumë të arrisha. Folje për të ardhurat, sa paguheshe në Shqipëri si infermier? Dhe tashmë në rast se je punësuar në Gjermani si infermier, sa paguhesh atje për të parë edhe diferencën në shifra? Po në Shqipëri rroga mesatare e një infermieri natko, nuk është kam shumë mujtë kam largu, ishte rreth 400 euro, kurse atje është disa herë më shumë në Shqipëri. Disa herë më shumë, sa herë më shumë? 2000 euro, 3000 euro, sa janë shifrat e një infermieri ose më saktë sa paguajnë infermierët të cilët largohen? Diçka e mesme. Diçka e mesme. Po më shumë se 2000 euro, varet te zona ku jeton, edhe varet. Po, pra më shumë se sa 2000 euro.